u mblodhën për Elvir Muriqin. Jo për të parë një matchboxi, por për mes librit që shkruar për të të kujtuhet nami që ky djalosh kishte bërë dikur në Amerikë. Kur Kosovë Kid nisi të flasë në promovimin e librit të ti, e tradhoi zëri. Falenderoj babën tem, pranizin, Muriqin, që është që u kom pra me gjithmonë, edhe që me ka bua me kom burë që jam cëtë. Shprehu gjithë falenderimin dhe gëzimin për gjithë ata që kanë mbështetur sa ishte boksier aktiv. Në fakt që kom pas rastin, mi pas këtë shoqni e këtë popull afër meje, që kom pas rastin, mi pas shokja shoqit mira. Autori i librit të tij është Artan Verbica, që shkronjat e para për librin e Muriqit nisi të qesë në letër në vitin 2014. Ky arriti kulminacionin duke boksuar me Antonio Tarvin, Clinton Woods dhe të tjerë. E kisha idejen dhe mendimin që së paku për këtë kolos të sjellim një libër. Për të pranishmit, libri u dhurua falas dhe me nënshkrim të Elvir Muriqit. Në karrierë si boksier pati fituar Golden Gloves, ndërsa si profesionist kishte 40 fiture, 24 me knockout dhe 7 humbje.